Jemi fokusuar tek një rast në Shkodër i cili ka disa specifika, bëhet fjalë për një mësues i cili preku dhe zemrat e njerëzve, të cilët kontribuan me para në mënyrë që ti mundsoj kurimin në Turqi në një prej spitaleve të mira atje. Mirë po, nuk ka arritur t'ia dal, nuk ka arritur që koha nuk i ka premtuar, ta fitoj pra betejën me COVID-19. Sigurisht që kjo është një tjetër viktim, pra që i shtohet listës e gjatë personave të cilët për fat keq janë prekur nga COVID dhe nuk kanë arritur që t'ia dalin. Pra në Shkodër ne kemi patur këtë rast, kemi patur pra një mësues, i cili preku zemrat e mjaft donatorve të cilët dhanë kontributin e tyre. Nevojiteshin 55.000 euro për të dërguar jashtë Shqipërisë. Arritën të mblidheshin diku 38.000 euro dhe pra për të mundësuar dërgimin e ti jashtë vëndit. Por, kemi të bëjmë pra me një fatkeqësi, nuk ka arritur t'ia dalë. Specifikat, detajet i ka kolegu Ergys Kavaja. Ergys. Po, Ida, përshëndetje nga Shkodra. Faktikisht do të flasim për një ngjarje të trisht, për një lajm i cili ka trishtuar mbar qytetarët e Shkodrës, miq dhe të afërmit, pikërisht për humbjen nga jeta të 39 vjeçarit, mësuesit të medreses Haxhi Shëshamia në Shkodër, i cili nuk ka arritur të mbijetoj pas betejës me COVID-19. Prej thuaj se 2 javësh i shtruar në spitalin COVID-2 në kryeqytet, Gazion Rusi nuk ka arritur të fitoj këtë betejë pavarësisht sensibilizimit dhe angazhimit të gjithë miqve, por edhe mbar qytetarëve të Shkodrës, brenda dhe jashtë vendit, cilët kanë kontribuar në shuma financiare për të transportuar 39-vjeçarin nga Tirana në drejtim të Turqisë për mjekim më të specializuar, por mundit, por edhe angazhimi i shkodranëve është venitur këtë mëngjes kur është mësuar edhe lajmi i ndarjes nga jeta të Gazion Rusit, 39-vjeçarit, babait të 3 fëmijëve në qytetin e Shkodrës, një lajm i cili vërteton edhe një herë Aida betejën e fortë që ne të gjithë po përballemi me COVID-19, një betejë e cila po merr jetë njerëzish, humbja e Gazionit faktikisht është edhe humbja më e re jetëve në territorin e qarkut të Shkodrës pas kësaj betejë me COVID-19 që në fillim të pandemisë së koronavirusit. Megjithatë, rastet dhe të cilat regjistrohen në Shkodër vazhdojnë të jenë të larta. Gjatë 24 orëve të fundit kemi pasur 9 raste të prekurve me COVID-19, ndërkohë që sa i takon historisë së dhe rrjedhojës së prekjes së Gazionit me COVID-19, paktën nga burime pranë familjarëve. Ne kemi mësuar që rreth 3 javë më parë ai ka shkuar për të kryer një vizitë në spitalin rënel Shkodrës, ku ka qenë e sëmur një prej vajzave të tij dhe pas disa ditësh ka dalluar simptomat dhe shenjat e COVID-19-s dhe më pas ka kërkuar sërish ndihmën e mjekëve për të vijuar ndjekjen dhe për të përballuar këtë betejë. Ato i kanë thënë që të qëndrojnë në shtëpi i izoluar për disa ditë për të parë nëse do të kishte përmirësim apo përkeqësim situatës tij. Pas 5 ditësh ai ka shkuar sërish në dyert të spitalit rënal të Shkodrës. Gjendja e tij ka qenë e rënduar dhe pas testit që është bërë me anë të skanerit është dalluar edhe evidentimi i tij me COVID-19 dhe më njëherë është dërguar në Tiranë për mjekim më të specializuar pranë të shtruarve me COVID-19. Për rreth 2 javësh ai ka qenë i intubuar në spitalin Shefqet Ndroqi dhe fatkeqësisht mëngjesin e ditës së sotme ai ka humbur këtë betejë me COVID-19. Ergys, a kemi ne raste e para njerëz si janë antarët e familjes, shumë e rëndësishme dhe kjo dhe tjetra, a kemi ne raste të cilat janë rënë në Shkodër, sigurisht që Shkodra, Tirana, Durrësi, ne paka shumë e dim, pra kruja, ne dim se çfarë shifra shkanë, pra ka një numër të lartë personave të prekur, por edhe pse informacioni është pikatore, nuk e di nëse ke arritur zbulosh diçka, ka të tjerë persona të cilët janë pra rënë me COVID. Paktën me informacionet që unë kam nga Drejtoria e Shëndetit Publik, por edhe nga Prefektura e Shkodrës, 12 është numri i pacientëve cilët janë shtruar në Tiranë dhe janë në gjendje të rëndë shëndetësore dhe po vijojnë betejën me COVID-19, 4 prej cilëve
janë të intubuar në spital. Kjo është shifra zyrtare që ne kemi sa i takon të smurëve rënd me COVID-19, nërko që pjesa tjetër po e kalojnë në shtëpi këtë betejë ndaj këtij armiku siç është virusi COVID-19.